Gjësejt 26.125 persona nga mosha 80 të vjeqare e lartë në numër absolut jetoni në Republikën e Macedonis në vitin 2015, informon sotë zyra evropiane statistikës e Eurostat. Në përqindje këj numër arin 2.2% nga povlata aktuale në Macedoni, ku pre këtyre 26.000 personave nga mosha 80 vjeqare e lartë, 59.8% kanë që e në femra. Si pas të dënave që soti publikojë e rostat në rastin e ditës së të të mëshorve, që festohet të gjdo vit më një të torë, numri personave të gjallë nga mosha 80 vjeqare e lartë në vitin 2005 në Republikën e Macedonis, arin 30.250 51 persona, ose 1.5% nga populate e përgjishme në Majqedoni, që të regon rritje të përqindës të, të tyre personave të mëshuar për 0.7%. Për ndryshe përgjësish në vitin 2015, përthoje se 27 milion persona nga monsha 80 vjeqare e lartë jetoni në bashkimin evropian, që është për 7 milion më shumë se në vitin 2005. Rritje në numrin e tyre absolut është vërejtur edhe në popullatën e përgjishme në pothoj se gjdo vënd të antartë bashkimit evropian. Rritje e përqindjes së personave të mëshuar në bashkimin evropian nga 4% në vitin 2005 në 5.3% në vitin 2015. Në kupton se vitin e kaluar një në gjdo njëzet persona që jetoj në bashkimin evropian ka qenë nga mosha 80 vjeqare e lartë. Si pas përqindjeve, më të për persona nga mosha 80 vjeqare e lartë janë vërejtur në Greqi, me 6.5% nga numri përgjishë shumë i populatës, në Spanjë 5.9% dhe Francë 5.8%. Dërisa në numrat absolut, më të për persona të gjanë nga mosha 80 vjeqare e lartë në vitin 2015, ka pasur në Gjermani 4.5 milion, në Itali 3.9 milion persona dhe në Francë 3.8 milion persona.